Presidenti serb Aleksandar Vučić e uroi shkrimtarin austriak Peter Handke, i cili të martën mori në një ceremoni zyrtare çmimin Nobel të letërsisë. Serbia ju konsideron një mik të vërtet, më lejonit ju them se Nobelin për ju ne e përjetojmë si ta kishte fituar njëri prej nesh. Tani, përveç Ivo Andričić, kemi edhe një tjetër laureat, tha Vučić, duke aluduar këtu për shkrimtarin serb që fitoi Nobelin e letërsisë në vitin 1961. Presidenti i Serbisë shtoi se Handke është përblyer me Nobelin për punën e jashtëzakonshme letrare, njohurinë dhe krijimtarinë, por edhe për cilësi të pakrahasueshme morale, guxim dhe dinjitet. Shkrimtari austriak e pranoi të martën Nobelin e letërsisë, por kjo erdhi mes protestash të mëdha. Shoqatat e viktimave të luftës në Bosnjë vendosën një ekran gjigant elektronik në qendër të Sarajevës, ku e portretizonin Handken si një djalë që qëndron pranë Kafkave, me një mesazh ku thuaj turp të keni. Në Stockholm, grupe protestuese vendosën slogane si Jo Nobel për lajme të rreme dhe thirrje Handke kërkon ndjes për viktimat e Srebrenicës. Ceremonia në Stockholm u bojkotua nga disa vende, përfshirë Kosovën, Shqipërinë dhe Bosnjën, dhe kjo për shkak të mbështetjes së zëshme që Handke i ka dhënë Slobodan Miloševićit gjatë luftrave në ish Jugosllavi në vitet 90. Sot është një ditë e turpshme për Europën dhe njerëzimin, shkroi në Twitter ministri i jashtëm në largimi i Kosovës Begjet Pacolli. Kjo, tha ai, tregon se Europa vuan nga harresa për atë çka ndodhi në Kosovë, Bosnjë dhe Kroaci.